Malaga. A i ishte trajnjer i atletiku portada Alta, të cilët konfirmuan vdekjen e ti mëngjesin e djeshëm. Raportet lokale nga Spanja sugjerojnë që autoritetet shëndetsore kanë thënë sa i nuk do të vdiste nga koronavirusi nëse nuk do të kishte leucemi. Presidenti i klubit u shpreh, Francisco ishte një djalë i shkëlqyer dhe një trajner shumë i talentuar. Të gjithë jemi akoma të tronditur. Spitali më telefonoi në orën 7 pasdite të dielën për të më thënë se gjëndja e ti ishte stabilizuar, por më pas, një orë më vonë, ndodhe ajo që ndodhi. Koronavirusi u bashkua me një sëmundje të keqe që kishtë aji. Unë nuk mund të besoj se ka ndodhur. Deklarata e klubit Dëshirojmë të shprejmë ngushëllimet më të thella për familjen, miqt dhe të afërmit e trajnjeri ton Francisco Garcia, i cili në kalonë, për fat të keqë po.